Qeveria e Kosovës, këtu ka shumë punë prokuroria, edhe hetusët, mundën me u morë me krejt këtë skandal, me shmongje tatimit, me regjistrime në parregullt, mund me ra njerëz në burg nga KPM-ja, nga Komisioni Pavarur i Medjav, e lom aton, por Albin Kurti, po e kryon skandalin e klanë Kosovës për të mbulu skandalet e Mimoza Kusarit, të Rozeta Ajdarit, e 1 milion skandalet tjera brenda qeverisë. Kështu që kjo nuk do e mbyllë klanin, klanin nuk do mbyllët, kjo nuk ka bythë me urruk me gazetarë, sepse i vetëmi pushtet real, opozit reale në Kosovë janë gazetarët.